Amoni ju kuft për ju luti diçka që nuk ju kum lut kurr për kësi senesh. Bëm na tag Taulant Balloviqin edhe të sheqet video edhe pastaj kam unë do fjallë për këtë pjesë. What are you actually fighting for? What do you want? Everybody knows. What? Yeah, we want independence. A peshe Taulant Balloviqi që këta kanë luftue që mu bo pavarësia e Dardanis. Kanë luftue me mbrojt interesat e shqiptari e jo me konë mercenar qysh theshe ti o Taulant Balloviqi. Këta janë krenaria e shqiptarisë. Lëm na që i kena pas e i kena këta njerëz që kanë dhonë jetë e sakrificë që unë, ti, aj ose ajo me konë na në liri. Prandaj, na nat edhe dit, do të m'ju falenderu Zotit që kena pas kësi njerëz patriota e që i kanë dhonë të mira këtij vendit. E Albin Shqiptaria e kam një lutje për ty, sepse të kum votu e kum e të votu e gjithë. Amonit kuft që Taulant Balloviqin shpalle person non grata në Dardani pas asaj deklarate që ofendoj Tahir Sinanin, duke i thonë mercenar një ish komandantit të ushtrisë çlirimtare të Dardanis, e ai është Tahir Sinani, që unë për veti çdo herë ku më për ulë para Tahir Sinanit që ka bo mund e sakrificë që na me konë sëdën liri.